Unë nuk mendoj që kishte e përsi, ato presun më shumë, por në rast të golin e kishim më shumë. Sigurisht që u priste kjo ndeshje, u priste që Renova do ishte në maksimumin e saj, sepse kishte për pikët, por ndërkohë dhe ne duhet të jepnim më shumë ndoshta për të ta shënonim golin, sepse mendoj që vetëm ajo ishte, sepse në përgjithësi skuadra dha të mirën e saj, dha në të dyja fazat e lojës, si në fazën sund, po dhe fazën mbrojtje ishin qartë, por duhet të jemi akoma më shumë egoist para portës dhe të shënojmë golin. Të shqetëson fakti që dy ndeshje me radhë nuk arrim të shënojmë gol, por nëse mund nxjerrim diçka të mirë nga gjithë kjo, është fakti që dy ndeshje me radhë nuk psojmë gol. Më, nuk është çështje që më shqetëson, çështja është që ne kemi potencialin për të shënuar golin, por duhet të jemi akoma më agresiv në sensin e paraportës, të arrim dhe të ato rastet që kemi të shënojmë, sepse edhe sot patëm rastet për të shënuar golin, por ndoshta mungoi fati i atyre futbollistëve për të shënuar golin. Gjithsesi, mendoj që kampionati sot kam bërë fazën e dytë, sa ka ardhur dhe bëhet akoma dhe më i egër, duhet të jemi akoma të kujdesshëm, të vëmendshëm, të përqendruar. Ndoshta edhe këto dy ndeshjet e fundit që është nën presion edhe skuadrës, në sensin që ne po jemi për duke qenë në vend parë dhe vendi i parë ka presionin e vet, sigurisht, dhe ndoshta kjo ka qenë një lloj hutimi ose një lloj problemi ke sulmuesatan, por un kam besim që ne kemi potencialin për të shënuar gol, për të ecë përpara, për të vazhduar dhe të shkojmë drejt asaj rruge që ne kemi dhënë edhe kemi thënë që i fillim kampionatit. Në fakt, nëse mund të nxjerrësh diçka pozitive edhe nga ky barazim, është fakti që Shkëndija dhe me barazim rrit diferencën me vendin e dytë në 7 pikë. Në kushte kur në mesjavë u mor si humbje apo si rezultat negativ barazimi me Rabotniçkin, sot gjërat tregojnë ndryshe. Mendoj që s'duhet ta kuptojmë si humbje barazimin edhe ndaj Rabotniçkit, por edhe ndaj sot, sepse kampionati është i tillë. Jo gjithmonë duhet fitojmë. Ne patjetër i kërkojmë fitoren, por edhe kundërshtarët ato që të japin mundësinë të fitosh apo të ta vështirësojnë ndeshën. Kështu që ne i dim vështirësitë, e din kundërshtarët. Rabotniçki, unë e thash dhe të mërkurën që Rabotniçki një ekip shumë i mirë, një ekip që na vuri në vështirësi duke mos na leju të organizonim lojën tonë. Kështu që e rëndësishme është që treni jonë mos ndalet, heci dhe të vazhdoj të heci deri objektivit që kemi ne caktuar. A fitojmë, a barazojmë, kjo është çështje e përkohshme, sepse në qofë se të themi që ne kemi sulmues më të mirë Maqedoni dhe nuk shënun dy javë, absolutisht në ndeshjet e ardhshme ato të shënojnë dhe do të alirojnë skuadrën. Por shumë e rëndësishme që të vazhdojmë rrugën dhe të përqendrohemi, të fokusohemi drejt asajt objektivit që ne kemi marrë për sipër.